Si rezultati përkeqësimit të kushteve meteorologjike, Drejtoria e Përgjithshme Detare njofton se është bërë pezullimi i ludrimit të trageteve nga dursi drejt barit dhe anasjeltas për mbrëmjen e së shtunës. Dy tragetet e linjës do të nisen në orën 06 të mëngjezit të së dielës, po ky vendim është marrë dhe nga autoritetet e portit të barit. Mbrëmjen e sotme tragetet nuk do të nisen drejt dursit, duke çuar në pezullim të ludrimeve në të dyja anët e Adriatikut, për shkak të tallgëzimit të detit me forcë 8 deri në 10 ball, ndërsa trageti i linjës Ancona-Durrës operon normalisht dhe pritet të mbrijë në Durrës nesër rreth orës 10. Ndërkohë, prej ditës së djeshme deri ditën e hënë, është ndaluar dhënia e lejeve për të gjitha mjetet e vogla drejtuese dhe mjetet e peshkimit, për të cilat ndalohet lundrimi në det. Sipas parashikimeve, pritet që kushtet e motit të përmirësohen vetëm të hënën pasdite. Agjësinë respektive, sipas Drejtorisë Përgjithshme Detare, të marrin me njëherë masat për njoftimin e pasagjerëve në lidhje me këtë vendim.